por që nëse bajtuani edhe me komentin e zotrit pa ju. Sigurisht po, po sa i përket asaj që të dy liderët, themi lideri i Kosovës, Albin Kurti dhe Edi Rama, dëshirojnë që të jenë ndoshta lider, themi kështu, edhe më tepër se që janë, ndoshta lider për të gjithë shqiptarëve. Në raport me Albin Kurti dihet që ai është politikan vetëm për shkak të situatës që është Kosovë dhe që ka qenë, për shkak luftës. Edhe për shkak të kësaj, ati është imponuar të merret me politikë, se besoj që do të ishte shumë më e relaksuar sikur ta kishte një jetë normale, mos kishmi kaluar në situata të luftës me Serbinë. Ai është një inxhinier dhe dihet që fati i tij do të ishte krejtësisht ndryshe, por situata në Kosovë i është imponuar. Ndërsa Edi Rama ka zgjedhur këtë vetë, ai ka pas një jetë të qetë në Francë dhe duket që si piktor për arsye të ambicieve të veta ka filluar me aktivitet politik dhe është shumë mirë që është angazhuar, por jo që ka pas të imponuar. Do thotë, kemi të bëjmë me dy çështje krejtësisht të kundërta dhe unë nuk besoj që tani është koha që ne të mendojmë se kush mendon që të jetë lideri i gjithë shqiptarëve, sepse këtë ndarje do të dokumentohet vetëm atëherë kur ne dy shtetet do të bashkohemi, kur thjesht Kosova do të bashkohet me Shqipërinë, sepse ne vendosëm na ndon. Dhe këto janë gjëra të cilat secili i din. Ndërsa sa i përket asaj që zoti Spahiu e tha, unë jam i bindur, po ashtu si kur ai që e tha në studion e juaj, që një pjesë të analistave për shkak të preferencave politike që i kanë dhe për shkak se ende nuk e kanë ndryshuar mendjen dhe mendja e tyre është e dirigjuar nga ata që i humben zgjedhjet në mënyrë katastrofale me 14 shkurt të këtij viti që bëjnë analiza në për studio televizive sa që e friksojnë, i friksojnë qytetarët e Kosovës për cilë nuk kanë ra në gras të tilë sa që thuja se jemi në prak të gjendje se luftës, gjë që asë që ka qenë kjo situatë në ditën e parë, as nuk është në ditën e 10 të imponimit të reciprocitetit në raport me targat të Serbisë dhe nuk do të jetë as në ditën e 20 nëse situata ndodh e tillë. Albin Kurti nuk është asgjë duke kërkuar, përveç atë që Serbia e ka kërkuar dhe ka realizuar për më tepër se 10 vite për qytetarët e Republikës Kosovës që kanë kaluar në territorin e Serbisë. Do thotë kjo është esenca e reciprocitetit. Ndërsa nëse një marrëveshje vjen dhe nëse forcat tona të speciale të policisë tonë tërhiqen prej asaj pike, do të vije prapë në marrëveshje me faktorin ndërkombëtar që atje t'je në mbrojtje të doganierëve dhe të policëve tonë këfori. Dhe këfori është në Kosovë, nuk është në i këfori Serbisë, është këfori jonë. Dhe këfori është këtu me marrëveshje edhe me ne, është do thotë prej vitit 1999 dhe shpresojmë që tjetë përjetësisht dheri sa ne t'jemi pjesë e natës dhe ne nuk mund themi që qeveria Kurti humbi diçka nëse policia e Kosovës, njësit specialet policisë Kosovës zavendësohen me këforin. Dhe kjo mund tjetë një prej variantave përshka këtë sensibilitetit që është në atë pjesë dhe që këtë gjendje të randë në pjesën veriore të Kosovës e lanë këta që ishin për 22 vite në pushtete, jo Albin Kurti. Albin Kurti nuk ka shkop magjik që të ndryshoj gjendjen veri për 10 det, pa marë parasysh që janë imponuar që të kenë tabelat përkashme më tepër se 12.000 qytetarë Serbisë që kanë kaluar në teritorin tonë dhe shkop magjik nuk ka. Është një periudhë kohore që t'i tregojmë Serbisë se ne jemi shtetë sovran dhe atë që Serbia na imponon për vete, imponojmë edhe ne. Dhe kjo është vetëm një piesë asaj që është premtuar dhe që është duke realizuar në imponimin e reciprocitetin me Serbisë, por tani do t'jetë pak ma e meqme, do t'jetë pak ma e studiuar dhe do t'jetë pak sa ma efektive. Nuk është diçka menquri që t'imponohen edhe taksat 100% dhe pastaj tërhiqen, dhe nuk është menquri që të imponohet një reciprocitet dhe pastaj me trysnin e grenelave dhe të tilve, që pastaj të bie qeveria Kurti ne, tani kemi qeveri shumë ma stabile, i ka votat parlament dhe besoj që Albin Kurti si një politikan i cili nuk është i shantazhuar, i cili nuk ka probleme me gjykata ndërkombëtare dhe i cili ka në pushtet me votën e mbi 50% qytetarëve të Kosovës që mund të imponohet atij që diçka të ndrojë për shkak të dëshirave të Serbisë. Ka kaluar ajo kohë, Albin Kurti nuk është ata që kanë qeverisur me Kosovën për 21 vite. Qartë, faleminderit zotri Gashi, për fund zoti Spahiu, nëse keni diçka shkurtimisht të shtoni pasi që jemi në fund të minutazhit. Shikon, çfarë do përmendje që Kosova ka më bashku me ndonjë shtetë tjetër, kjo është shkon në dëmë të Kosovës. Kosova ka me qenë shtetë i përjetëshëm,